është ora 9 e mëngjesit. Në këtë kohë Arlinda Jeti do të duhej të ishte në mësim. Mirë po ai të martën po qëndron në oborrin e shkollës fillore Rilindja në Keqekoll, pasi që ka ndërprerë shkollimin. 16 vjeçari nuk po mund të vazhdojë mësimet shkak i mungesës së transportit publik. Në Prishtinë, në tregti, ju më regjistru për shoku që nuk mund me shku atje është transporti. Këtë shqetësim e kanë edhe prindërit dhe nxënësit fillor në këtë fshat. Ata po pretendojnë se pas përfundimit të shkollës fillore, po rrezikohet shkollimi i mesëm. Për këtë arsye, edhe 37 nxënësit e shkollës Rilindja nuk shkuan fare në shkollë, por dolën në protest. Ky fshat që me vitet të tona është pa transport publik. Dhe për gjitha kërkesat që i kemi bën në komunën e Prishtinës nuk kanë reflektuar. Kërkesa për transport publik është e vetmja e banorëve të këtij fshati në 7 vitet e fundit për komunën e Prishtinës. Kjo kërkesë që jemi tu e bo është vetëm për transport të nxënësave në shkollë të mesme. Ata nuk kanë me qka me udhëtu. E për prindërit po del të jetë e vështirë bartja e fëmijëve deri në shkollat e kryeqytetit. Duhet shumë qka me lanë kesh, për me mujtë me që një fëmijë në shkollë, për shambullë mëngjes edhe me prit deri në mesdit. Klani ka pritur gjatë gjithë ditës së martë një përgjigje nga komuna e Prishtinës për këtë problem që kanë fëmijët në Keqekoll, mirë po deri në orën 17 nuk kanë kthyer përgjigje. E prindërit në shenjë revolte ndaj komunës kanë bërë me dije se as 37 nxënësit e shkollës fillore nuk do të vijojnë mësimin derisa tu bëhet një zgjidhje.